Rozalati, ish banori e Big Brother VIP 3, ishte ftuar në një emision ku foli për rrugëtimin e saj brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, por jo vetëm. E së tjerash, Rozalati u pyet nga moderatori Ronaldo Sharka nëse e ka zbuluar arsyen pse Romeo e kishte hequr nga Instagrami para se ata të futeshin në Big. I kam thënë më ke hequr se e ke pasur të dashurën xheloze, por jemi bërë sërish friends në Instagram. Ishte përgjigje e Rozës. Gjatë një loje të zhvilluar në emision, Roza të jepte reagimin e saj për secilin banor të Big Brother VIP, por kur u shfaq fotoja e Iglis, reagimi i saj ishte epik. Ajo shtrirën dyshemë dhe reagimi i saj tha të gjitha. Dy banorët kanë pasur përplasje të vazhdueshme me njëra tjetrën brenda shtëpisë, dhe me sa duket nuk ka pajtim as jashtë lojës. Gjithashtu Roza ka treguar nëse kishte ndonjë banor që ka tërhequr fizikisht. Moderatori është shprehur se nga të gjithë djem që ishin në garë nuk ka pasur asnjë djalë që ka tërhequr fizikisht, ndërsa listoi Meritomi Kitchen si djalin më truptu më të bukur dhe faktion kuqësharin si simpatik. Mes të tjerash, Rozalati u pyet nga moderatori Ronaldo Sharka nëse ka zbuluar arsyen se Romeo kishte hequr nga Instagrami para se ta të futesh në Big Brother. I kam thënë më ke hequr se ka pasur dashurën xheloze, por jemi bërë sërish friend në Instagram, ishte përgjigje e Rozës.